Në pranin e udhëheqjes së bashkësisë fetare islame të Macedonisë, miftinisë, kumanos dhe qytetarëve të tjerë, në fshatin i kushtak të Likovës solemnisht u vugur themeli xhamisë së re. Duke folur për rëndësinë e këtij tempulli fetar islam, miftiu i kumanos Abedin Ymeri ndër të tjerë tha: "Mal Zotit dhe qytetarëve musliman të këtij rajoni, me rende këtyre 10 vite të nderuar vëllezër, i nderuar i rejsun lema, në kuadrat të muftinis bashkisë islame të kumanos janë ndërtuar dhe janë riparuar mbi 20 xhami. Ju lutem të gjithë të pranishmeve dhe më gjërë, duke besuar Zotin dhe duke bërë punë të marra dhe të mira, të ruani atë që jam ka dhuruar. Jam ka dhuruar këtë vend të bukur, kam bërë një venin këtë vend duke pastruar dhe duke punuar dhe kështu të kemi ma afër Zotit dhe të kemi ndihmën e tij. Dhe jemi të sigur se janë kalit kuadra shumë të fuqishme të interesit tonë të gjithë mbarëshëm. Ndaj, rikthimi jonë për të më remetu prej temelit. Kjo është një dëshmi se ki popull ka fe, ki popull ka besim, ki popull ka ndjenja, ki popull ka ndërgjegje. Ndryshe, xhamia e re në fshatin Nikushtak ndërtohet me vetë kontributin e banorëve vendor, kurse do të kapë shumën prej mbi 200.000 euro, ndërsa pritet të përfundojë brenda vitit.